Një grua shkoi tek pejgamberi Allahut Davudi alayhis salam dhe pyeti si me gjysmë zëri. O pejgamberi Allahut, a është Allahu i drejt apo i padrejt? E mira ti. Ai është drejtësia absolute, i tha Davudi alayhis salam. Po më thuaj, çfarë të ka ngjarë që ma bën këtë pyetje? Gruaja i tha: Unë jam një grua e ve dhe nën e tri vajzave jetime. Bukën e gojës për vete dhe për vajzat e mia e siguroj me pëlhurat që i tjerë. Një ditë, unë isa për në pazar që t'i shes pëlhurat e punuara, të cilat i kisha mbështjell me një tjetër pëlhur të vjetër. Gjatë rrugës, sa unë dala në një pemë sa për të pushuar, erdhi një shpend i madh dhe ma rrëmbeu pëlhurën me gjithë punën që kisha bërë dhe fluturoi. Kjo ishte një fatkeqësi e madhe për mua, sepse tani nuk kam me çfarë t'i ushqej vajzat e mia. Prandaj erdha tek ti që ta çaj hallin. Derisa Davudi alayhis salam orvate që të qetësoj gruan, troke dera dhe hyn 10 tregtar, secili prej tyre mbante në dorë nga 100 monedha floriri, të cilat ja dhuruan Davudit alayhis salam duke i thënë: Meri këto, o pejgamberi Allahut, edhe jepja dikujt që i meriton. Davudi alayhis salam i pyeti: Çfarë ju shtyu që ta bëni këtë vepër bamirësie? Ata i thanë: O pejgamberi Allahut, ishim në lundrim dhe për shkak të një stuhie, anijes ju shkaktua një vrim, nga e cila filloi të hyjë ujë. Në ato momente të vështira erdhi një shpend i madh, edhe na i hodhi një grumbull me pëlhura të punuara, me të cilat ne bllokuam të çarën e anijes. Për ne kjo ishte një ndihmë nga Allahu i lartësuar. Prandaj vendosëm që secili prej nesh të jap nga 100 napoleona flori si lëmosh, edhe t'i sollëm ty që t'ja japësh kujt të duash. Davudi alayhis salam, duke buzëqeshur, ju kthye gruas dhe i tha: Allahu që bën tregti dhe investon pasurinë tënde në tokë e në det, a mund të jetë tjetër veçse i drejtë dhe i dhemshur? Vëllezër dhe motra, krijuesi që na krijoi, me të mira na mbuloi. Luteni atë t'ju shtojë mirësitë, sepse ai është më i miri mëshirues.